Një ditë pas arrestimit, autoritetet greke kanë nxjerrë përpara gjykatës bullgarin që u prangos me akuzën e përdhunimit të një 50-vjeçare shqiptare, e cila punonte pastruese në Athinë. Bullgari dhe bashkëpunëtori i tij, të dy ishin të veshur me jelek antiplumb dhe të shoqëruar nga forca të shumta policie në momentin që u futën në godinë. Mediat greke shkruajnë se në momentin që 35-vjeçari u arrestua dje, ishte ulur pranë një kioske duke shijuar Uzon për herë të fundit në liri, përpara se t'i vendosnin prangat. Bullgari është një person me precedent penal, pasi më parë ishte arrestuar dhe dënuar po për të njëjtën vepër penale për të cilën u arrestua sërish, pra përdhunimin. Dy ditë më parë, gruaja dëshmoi përpara autoriteteve orët e tmerrit. Unë kam punuar si pastruese për 3 vjet në këtë ndërtesë. Dërsa isha duke pritur për ashensorin, një burrë më tërhoqi për qafe dhe më futi në shtëpinë e tij në katin e parë. Ai po më mbyste, më vuri duart në qafë, më zhveshi, më çoi në dhomën e tij dhe më përdhunoi. Më goditi në fytyrë, tha ajo më tej. Gruaja më pas përshkroi se si arriti të shpëtonte. Në një moment, rreth orës 5 të pasdites, ai shkoi në kuzhinë për të gatuar. Vurare se kishte një çelës në derë, e hapa dhe shkova në balkon. Arrita të kaloi në shtëpinë ngjitur dhe të shpëtoi. 50-vjeçaria shpjegon se nuk e njeh autorin dhe kërkesa e saj është që ai të dënohet.